Personat mbi 40 vjeç duhet të punojnë vetëm 3 ditë në javë, thot studimi. Një studim i fundit i publikuar në Paperworker në Institutin e Melbourne ka zbuluar se njerëzit e moshës mbi 40 vjeç performojnë më së miri kur punojnë vetëm 3 ditë në javë. Studiuesit arritën në përfundimin se performanca njohëse e njerëzve të moshës së mesme u përmirësua ndërsa puna u rrit në 25 orë në javë. Nga ana tjetër, performanca ul kur puna kalonte mbi 25 orë në javë për shkak të efekteve të lodhjes dhe stresit. Ky studim përfshiu një sër testesh njohëse. Ai përfshinte 3000 burra australian dhe 3500 gra australiane. Zakonet e të cilve u analizuan. Studimi testoi aftësinë e pjesëmarrësve për të lexuar fjalë dhe për të recituar lista të numrave. Arsyeja përse të punosh më shumë se 30 orë në javë është e dëmshme për trurin e njerëzve mbi 40 vjeç, ndërsa duke punuar më pak orë, rrit performancën, nuk është ende e qartë.